afrohet dikush në fytyrë, herën tjetër i gjuan. Sa do presim të më gjuhe dikush të brënda? Po, pra. Në më vëllqen fare. Pra ndaj edhe që ditëm, se them kjo nga kjo nivel shkon nivel tjetër. No, ma nuk eksiston, o vla. Për këtu në të them mos lirë njëri të të afrohet në fytyrë. Si djetë, o vla. Okej, do të eliminoj. Për që më plasim koga se do eliminosh se tjetërin kur ta i të më gjuhe në fytyrë? Këto ju a kam thënë gjithë javës. Qa më vynë mu, me u bëhe madhja, kurse... Ore e madhja, pëse të më thyet mua hunda? Robi të gjuan, o vla, është 5 minuta ajo. Robi të gjuan, robi të prek, robi të bën, për loj. Të prek, varja të më prek, mu fare. Më me e zgjasë në në shumë bëjë sikur pa dashe. Pra dhe unë situatën me labim, edhe pse u rëndu në gjëra që bëri. Ishe ti apo s'ishe? Jo, ishe ti. Ja me kjo hapësires personale. Ha, që të sa të vite krevati. Ajo, më para saj që në gjitë është në Dhe stop pas ta me i mu. ka unë. Në gjitë është në stop me mu. Kupton? Edhe ai body shaming, më analizon trupin, duhet të hubës, duhet të pesësh. Gjitha unë vlodhen, kupton? Edhe thash me vete qërë duhet pesun. Që edhe të lëshoj dorën preke e bëra pa dashje, sa isha duke kalu. To body shaming të gjera nuk besoj që i ashtu, se në do kishin marrë masa. Po ku me më thamë, pa trupin, më analizoj, Nuk i analizojnë ka shtel këto gjëra se do kishin marrë masa si kanë marrë atje. Se se bëra unë të madhe. Për mua, për një fjallë goje që më thanë atje mua, unë akoma nuk isha futur, i vurën në minim të dy. Edhe tani ku janë, kanik. Kanik. Pse qarë fjallë goje për shemë? Po që tha, po mirë, ja tani do vi Dolce, do ta bëj tapë dhe Dolce do ri me mua, Ai nuk e tha do ri me mua bashkë kështu, pero e tha si batut, ata nuk e pranun, do me thënë ishin bërë zi, unë thash qa kishin. Se unë erdha aty, e kupton në shtëpi, ato ishin super sad. Simona ishte kështu, te lo spieghiamo dopo, te lo spiegano dopo. Okej, thash unë, thash qa ka nodhë. Për një fjallë goje, që ajo. Pero, fjalla goje së është të bëtë të dehësh një fëmër, si ndodhi jashtë, edhe që të a violentosh, si thohet. Këtu po ta kishin thënë dhe kishin llogarit batut. Si. Edhe do kishin marrë masa. Karino, no. Në më të koza, nuk pëlqen fare. Edhe sa që ka shku të prekjet fizike, të gjytjet të vogla fizike dhe prapës verë masa. Pygerta, di që më bëni, se si shëti këtu? Ishim të darka nominimeve. Tani ajo gjithë kohës më thot që si jemi afër njëra me tjetrën, nuk të dua, nuk të llogaris kështu ashtu. Të darka, ku përfundum darkën, edhe fjala mu afru më kjo, ti Alba, darka nominimeve. Një dit para prajmit e kishim, ne të nominuarit. Të djelen? Të djelen, ne që jemi të nominuar që e bem darkën. Mu afru, unë isha kështu, ajo më shifta, edhe si jam bërat madhe. Po, bëj. Po, bëj. Hygerta, e kupton ti? No, rega, nuk mundem. Jo, kam faj unë që se bërat madhe. Nuk mundem. Rega, ta bësh të madhe, ose ta bësh të vogël, nuk ka rëndësi, përke ato që dojnë të shofin, ato e shofin. Të bërtasësh ti në qiell, edhe mos të bërtasësh ti të rysh, ato e shofin, e kanë parë. Unë këtu kam vëri diçka. Duket. Unë këtu kam vëri diçka. Po si reagove vetë, këtu s'meret parasysh asnjë gjë. Moj, pashu, kështu. Unë e pash me qeshme se s'disha me ja bot madhe. Pasha zot, thash iku të kaloj darka. Duke të thënë diçka kështu qesharake? Duke më thënë disa gjëra. Nuk është se... Si qesharake nga ana saj, fjala ajo e përkthen si me përkëdheli sikur me të mirë diçka, fal pak. Vabbè, që ju të dyja nuk keni këto lloj konfidencash. Fare. Sepse ju nuk duheni me njëra tjetrën. Me të çapashëm deri tani. Në respektoj si njëri, pa ajo ka një vrull shumë tegër kundrit meje, kupton? Edhe çdo gjë që them unë është gënjeshtër dhe jo e vërtetë. Dhe shikoj thumu që tani ti do konvincosh gjithë të mendojnë në një farë mënyrë për ty. Se njëri ka mendimin e tij, ti e di, no? Jo, e bëj për logjik. Nuk është ty të prish në një punë, si në çfarë dikush të mendon. Jo, sigurisht. E bëj për logjikën e situatës. Te kalohet me, po. Nuk ka më, as motor, as shoqën ndryshë fjala për përkevelie, kupton? Ajo me vërtet unë kështu? No, rega. E kupton ti? Unë gjatë që po dëgjoj atë... Të lutem kontrolloj mikrofonin. Unë gjatë që po dëgjoj atë zhurmë... Se senzorët? Unë gjatë që po dëgjoj atë zhurmë, po më bezdi. E kupton ti? Edhe kur pa që përri atë dhoma rrëfimeve,
Kur mba që për rria të doma rëfimeve, nisin bërtase. Jo, edhe mos mendo që ta bësh të madhe këtë gjë, të viktimizohesh për këtë gjë, aty do ma të regosh çfarë njeriu je, që me bën për të madhe një gjë që s'është për të bërë për e madhe. Raga, duart mbahen në xhep. Po. Pik. Ti, unë, ajo, ai, çdo njeri këtu brenda, duart mbahen në xhep. A dini me fol, flisni. Dini të komunikoni, komunikoni. A dini mos të ofendoni, mos ofendoni. Nuk ke nevojë të ofendosh një tjetër. A di të bisedosh, të zihesh pa ofenduar? Po, jetë ka jashtë. Jashtë. Ne do dalim jashtë. Duhet kemi pak respekt. Ne nuk do vrijem jashtë. Këta që bëjmë kështu, këta do bëjmë si motra për jashtë. Jeni të lirë, e mund të bëni çfarë të doni me ne, sepse jemi këtu brenda. Kemi veten tonë, kemi drejtën tonë, kemi hapësirën tonë. Unë nuk jam dakord fare me dhe këtë është edhe gjëra. diçka tjetër. Ajde dhe ofendimet, ajde se nga tensioni. Po prekja fizike, edhe gjujtje edhe prekje edhe kështu. Edhe pashat zotë mu më ka ndodhë njërë një situatë që kam qënë 2 javë në kuzhinë, dhe do dhe një biset me Edin, po e kisha thikën anash, dhe duke shku të Edi, harrova unë që kisha marrë thikën me vete e qova kështu, që mos keq kuptohet situata. Londrimi ma përktheu mua betin dje, po në rast se ti në vend të shishes me lëng, do kishe thikë qa do kishe bërë në atë moment. Oh my God. Pse ti shishën qa bërë, ti e hodhe shishën këtu të murja? Jo, lëngu kështu, se dia që është lëng. Ja hodhe dikujt? Klodi, që fjalla, jo, mbrap kështu si për para në trup, se ma mori stiqin vrapoje. Okej. Edhe tjerë me lage. Fjalla ta pengoj, fan. Va bene, po. Kjo gjë ka ndodhur, ndodhe, do ndodhe gjithmonë. Po si kur të kisha thikti, që do kisha bërë? Na, va bene. Wow, kur e dëgjova. Këte janë kazi ekstremi që njerëzit mundojnë ta... Edhe ta thot kështu seriozisht, edhe pse se besona. Arga, këto që flasin kështu nuk e kanë iden fare se qa bëhet e jashtë, mos bëjnë muhabete fare thikash e armi e kozi del genere, sepse jashtë ka gjëra më serje. Nuk mund ta bësh një bisedë tillë tu. Nuk bëhet. Thika ke, mi ka jetë çmendur ti. Ose je asasina. Ja, se do ishim njërë ratë parë do kishin nxjerrë psikiatri me probleme. No, bas psikiatri. S'do isha fut as punë brenda. Shelma, po... Do ishim gjithë... Nese, se këto s'janë në bisedë të bërë, po... Mua një gjë më vjen keq, okej, ti e ke tipin tënë mu, komunque tipi jot më pëlqen. Ta dish, ta kam thënë që në fillim. Unë tipi im është i njëjti, e lo stesso, capito? Është i njëjti. Tipi jot mua më pëlqen. Nuk më pëlqen fakti që të gjithë vejnë kundra ty. Kjo gjë unë nuk mund të ndryshoj gjë. As ti nuk mund të ndryshosh, se ti zdo ndryshosh përke të vinë dhe të zjenë këta. Pero qërka di, mos ta stresosh shumë vetën tënde. Do me thënë, bëj debate, bëj se ti di edhe ti mbash debatet me çdo njeri. Nuk të ullë kush ty, poshtë, si thohet, nuk ta ullë kokën kush. Do me thënë, nuk ta qep kush gojen. Ate. Pero mundo... Meno, përke truri, asorbe. Pse do smurësh ti trurin, sepse dojnë të të gacmojnë kohë të dalin këta në prajmë? Edhe smurësh ti. Si ti si unë, në qoftë se jemi të një lasisa situacioni. Oj, hajtë debate gjërat, e kam problem këtë të prekje të gjërat fizike, që e këthen tani nivel tjetër. Vabbè, comunque, nejse. Cerka të mos stresosh shumë vetën tënde. Unë për atë zotë debatet e gjëra që i kam, nuk është se thosoj. E di ku prekem, shembull, Sasa më përmendi tradhtim. Tradhtim për çfarë? Se ma përmendi muhabetin e asaj ish eksperiencës time edhe me personin? Po. Pastaj nga aty ma përmendi tradhtim publike. Më falë ti, për çfarë mërzitesh ti për këto gjëra? Që ato gjëra i din të gjithë publiku? Mo dëgjoj pak. Ti tani kur ja përmend tradhtin, kur dis ja përmend diçka tjetër, pastaj e tradhtin e diçka tjetër, mu më kujtojnë kujtime. Edhe më shfaqen ndjesit. Tani ti mos më prek diku ku mund në dhembe. Direkt me një provokacion që të bën dikush që do të të çojë, të eskalosh ti. Ama unë nuk e eskalova, ja bëra qartë, mbaroj më muhabeti. Tani kërkon sqarim me mua. I them, okej, do bisedojmë pak më vonë, se të kaloje pak kjo që mos e kem atë tensionin. Qa do sqarosh ti? Që do me sqaru më? A e bëre me vetë dije. Mos jep dikujt ka që mundësi. Ato ofendon dikush. Ai unë do e lejoj që ta shfaqe vetën kuptimin qofim se çfarë do thotë. Unë e di vetë pasaj çfarë e them. Tjerëve konfidenca.
A ishte ngrohtë. Më thash qa po bënte. Unë mendova se po dëgjonte. Londra! Edhe... Tani këta edhe ankohen, mërzitën shumë kur dikush ju a bën, edhe tani shkon ja bën tjetrës. Ti tani kur e di sa e Ti e di që dim kjo gjë shmë ndodh. Është shumë thjesht të flasësh, ti mos e bëj këtë, pero ndërkohë unë jam e para që e bëj. pra, pse po e bëni atë, kur e din që është diçka e Është dimshme. fjuzo. Prandaj thash Sasa po bën lojë të fliqt. Në fa njente, çdo njeri... Ajo unë e di pastaj tani ka që do vendin e kërkoj vet. falje dhe gjëra, fjala sa Kush është edhe në kërkoj falje? nominim. Sasa, besoj se do e bëj bisedën për të kërkuar falje, jo për ndonjë gjë tjetër. Ti do ta pranosh? Unë nuk mund të largoj ndjesin, po e kam parasysh edhe faljen do kërkoj si përfaqësisht. Pse? Sa ajo 2 herë e bëri me tendencë. Komunque, duhet të dish një njeri nuk mendon në mendimin që kam për ty, si thot, me një gjë që të kjede skuza edhe pasaj unë të dua, no. Pra s'ka Unë që ashtu. ti nuk më pëlqen mua, ti nga fillimi deri në fund mua nuk do më pëlqesh, ta dish. E kupton? Dhe unë i kam thënë, ne të Çfarë dyja do lloj shoqe nuk njeriu mund ti të jetë kemi, këtu? as këtu, as jashtë. Mua non mi piace, nëse ke karaktere così nuk ndryshojnë gjërat. Nga Aq fillimi minjer, do bëhemi po. në shoqe në fund. No, amore, no. Nuk ndodh. Kemi rispetto, buongiorno, buonasera, sepse jemi një ndër shtëpi, kemi rispetto për njëra tjetrën. Mund kemi Nëse pak nuk energji zihemi. përbashkët. Bravo. Ma,